Mirëmëngjesi për të tonë. Më the ke nona plak, i pas Prit Rahmet, o e Vlad, që the ke herë, që një që quhet herë ti ka ty në foka dhe unë që dhe bismillah, o Allah. Nashta i ka më dhonë ty në foka, s'di e tish, nashta ma japi Zotin jetë. Të rejtë, më thonë, pej zero, se të t'ja niset pej fillimit, të t'i bojna krejt senët me më të Allahit. Kjo është e vërteta, ju të qitë një kafe, edhe po qonë, qova, qova me bismillah. Edhe kjo është e vërteta. O, që t'ju a fjajtë po shuta. A e një mira që shini. Emërët jam sistemi vjetër, kam që tash të omër të të kofës të të qitë. Po shkak se sistemi vjetër, kejt vjetër e kam, po shoh familje. Kejt senem sistemet vjetër e kam. S'ka maqina si kërjone. Ajde! E për ata ju përshëndetit e tome, ju përshëndetit e tome, qunë flani, a këte e flajt mirë, qunë pine ka një kafe, edhe me emër Zotit. Do të hina live, që do të bojnë atje se veç live. Do të qetësohem shyqyr, Allah, që Allah, për në morën. Mirë jam, nuk jam keq. Falënderoj krejt supportuesit e mi. Kjo baba. Kjo është e vërteta ku të jap Zoti të jap s'ka kush që të më ulot njetë. Pa pet pa i krasht jam. Do të këshyrëm do të bëjmë gjithçka do të tratu me emër Zotit. Mirëmëngjesi, dhe me thonë që morë të përblik brosin edhe për shki shpi. I shbykte Was, wie viel Broschen ist es heute? Acht Broschen. Acht Brötchen, ne? Acht Zehn Brötchen. Spaß, du sind zwei nicht umsonst. Okay, dann, dann okay, nehme ich 10. 10 Brötchen. 10 Brötchen, spare ich. Zwei Brötchen habe ich sonst. Das ist die Wahrheit. Zwei Brötchen habe ich sonst. Da do për i fali dy Brötchen. Was kostet? 4,99. 4,99. Angebot des Tages. Mein lieber Gott. Mein lieber Gott. 4,99. Wo sind wir gelandet, ne? Ja. Alles klar. Warte, TikTok oder? Warte, ich glaube, habe ich keine Rezept fehlt mir. Alles gut. Ne, natürlich. Okay, perfekt. Jo, schenke ich dir das. Dankeschön, mein Lieber. Ich habe mein Brötchen gekauft und ich schönen Tag. Guten Danke. Tag. So eine schöne Frau, nette Frau. Aber bitte nichts anmachen, lass die Frau Ruhe. Güle güle, ciao. Ciao. Güle güle. E, bleva brusën. Edhe 10 sopa me dhanë. Hongra, pina, u knosha, u shëtita. Edhe që të të bëj tash? Po shkoj në shtëpi. Po presin njerëzit e mi me hinë TikTok. Edhe kjo është e vërteta edhe për ata. Ju përqafoj të tonë dhe ju rujtë Zoti. Mirëmëngjesi dhe ju përshëndetit e tonë dhe madh i vogël. Respekt për këshitot asë që mbështetni. Është njëri më i njohur në rrjetet sociale TikTok. Për shkak një fame jam e ko një fame posh. Për shkak rrugoçav, lapera të rrugëve, erdha një ditë shumë të poshtër. Dhe do më thonë kështë njëri publik edhe u marrova publik për shkak rrugoçav të rrugëve. E për ata, i duke i folje këndë shqiptar dhe botës për sjelljet e mia, për do më thonë që më kapi depresioni, për fjorët e vjeshta, fjorët e ndyta. Këta janë rrugoçat që më flodhin për masë dhe së më lanë, do më thonë më shkatrun për zgjallë. Po me emër të Allahit të bashkëbo Zoti emër, këta ka dalë do t'ja nisën prej zerës, edhe do të forcohen, do të forcohen veten, do t'i lomi rrugoçat, do t'i lomi budllakinat, do të kthehen njerëzit mirë. E falenderoj një person shumë e zemër të madhe, që më mbështet shumë, më, do të thonë më e vlerë shumë. Ajo është babushi jam. Respekt për to, edhe respekt për krejt supportues tonë në botës, ju dua shumë edhe jam mirë, jo, jam mirë i çdo shqiptar, çdo një vëlla që është shqiptar, do të thonë një vëlla ju, ju dua shumë edhe respekt për të tonë. Shumë më bënë me menu, dhe që me bota shkan dur shumë sene të qia, inshallah Allahi na i fol gabimet që dhe na sina kon bashkë mu Zotit. E për ata do t'i pështetëm Allahit, do t'i pështetëm mu Zotit, ajo është më e mira që na bjen na takon neve. I rujt Zoti ono ono botës ke shqiptar, s'kemi që me bo. Kjo ka, do më thonë, do të ndryshon jetë jam shumë. E për ta ju dua shumë edhe kalofshi një ditë të lumtur ju rujtë zoti. Ja unë kësha zemrën. Unë jam i gurit. O, nuk dorëzohet baba kur vjen. Rasi baba nuk dorëzohet, mos thuni që kom di. Kur një, di që di që ti në drosa nuk dorëzohen. Ja unë kësha zemrën ju rujtë zoti një ditë të lumtur për të tonë. Hajde!